Procuroria Speciale Publike pret nga presidenti Gjorge Ivanov të tërheqe dhe abolime tjera, deklaroi sot prokuroria Lenqe Ristovska. Në konferencë për shtyp në Prokurorinë Speciale Publike, Ristovska tha se presin që presidenti Ivanov të përmbush obligimet kushtetuese dhe ligjore dhe të mos ketë qasje selektive. Drejtësia nuk duhet të ketë qasje selektive, ndërsa e vërteta nuk duhet të fshihet, shtoi Ristovska. Si pasaj, abolimet e pjesërishme vështërsojnë zbatimin e sundimit të së drejtës. Lidhur me vendimin e presidentit për tërheqjen abolimeve për 22 persona, Ristovska thotë se veprimet hetuese që i ndërmerr Prokuroria Speciale Publike nuk kanë ndaluar dhe vazhdojnë, duke ju referuar neni 304 nga Kodi Penal. Ristovska, duke u përgjigjur në pyetje të gazetarëve se nuk mund të informojë se sa saktësisht ka dëshmitar në procedurat e Prokurorisë Speciale Publike, por siç theki, ekzistojnë edhe disa persona për të cilët as pak nuk është zhvilluar procedurë para Prokurorisë Speciale Publike. Numri i përgjithshëm i hetimeve nga Prokuroria Speciale Publike është 7 dhe me to janë përfshirë 60 persona. Prokuroria Speciale Publike i vazhdon edhe procedurat e tjera hetimore dhe parahetimore, për të cilat siç theksoi tani për tani nuk mund të jap më tepër hollësi, por theksoi se shumica u referohen hetimeve financiare. Të gjithë personat për të cilët do të konfirmohet se kanë bërë veprime kundërligjore, do të përgjigjen penalisht, por edhe materialisht, tha Ristovska. Në pyetjen e gazetarëve se kur mund të pritet ngritja akt akuzës, duke pasur parasysh afatin që e ka Prokuroria Speciale Publike dhe nëse do t'i respektojnë afatet lidhur me bisedat e përgjuara, Prokuroria Ristovska tha se nuk mund të jap përgjigje të saktë se kur mund të pritet akt akuzë, sepse kjo varet nga vëllimi i materialit dëshmues dhe nuk mund të prejudikojë me kurfar data. Kemi pranuar 520-646 audio incizime në Prokurorinë Speciale Publike. Analizat tona tregojnë se për 220 ditë të punës, 11 prokurorëve. Nëse 3 orë në ditë i dëgjojnë materiale, do të nevojiten më shumë se një vit e gjysmë vetëm për t'i dëgjuar, deklaroi Ristovska dhe theksoi se afati i bën shtypje Prokurorisë Speciale Publike nga disa aspekte. Shprehi bindje se do të bëhen përpjekje për të gjetur mekanizëm në mënyrë që të tejkalohet kjo gjendje me vëllimin e punës, sepse nënvizoi interes primar është që tërësisht të revidohen të gjitha bisedat e përgjuara jo ligjore dhe që duhet të jetë lëndë hetimeve. Ristovska bëri vërejtje ndaj siç tha pas aktësive të caktuara për Prokurorinë Speciale Publike të kumtuara në mediume. Paralajmëroi se në të ardhmen të gjitha informacionet, gjithsesi deklaratat e Prokurorisë Speciale Publike, të dhëna me kërkesë të gazetarëve do të publikohen në web faqen e prokurorisë. Konfirmoi se janë të sakta informacionet e publikuara në media për pagat e prokurorëve në Prokurorinë Speciale Publike prej 2000 deri 3000 euro dhe për kompensimet, por theksoi se ato janë në suaza të rregullave ligjore dhe planit financiar që u është miratuar nga Kuvendi. Llogaritë të hollësishme do të jepet në raportin që duhet të parashtrojë në shtator të këtij viti. Në pyetje nëse prokurorët e Prokurorisë Speciale Publike ndihen të sigurt, Ristovska theksoi se parimisht ndihen të sigurt. Nuk mund të themi se nuk ekzistojnë rezervat tona lidhur me çështjen e sigurisë. Në momentin kur do të vlerësojmë se ekzistojnë rreziqe të larta për sigurinë tonë, do të angazhohen resurse plotësuese nga ana e MPB-s, u përgjigja jo dhe shtoi se MPB-ja ende siguron shtëpinë e prokurorës Fatime Fetaj.